Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Tërë këtë lajmë, që unë mëna me poni diçka që kom refuzu prej momentit që kom dalë për Big Brother për arsyen që kete dim se kom dalë për Big Brother. Kom refuzu me po, si skenë, edhe unë nëse shësët atë lullën në tokë që të me këtu vdish pife, atëherë unë për jo them pregatituni me gjyqë. Hej, si jeni? Unë fakt tani jam zgjuar dhe po shkoj këto komentet në Instagram në linje me skeqe që kam bërë dje me Fifin. Nuk e kuptoj Fifin, pa që do ndjek janë në ligjore, se kuptoj kush problemi. Edhe unë jam gati që të ndjek ka në ligjore, po për gati avokate mi. Pasë po për video. Dhe le të ndjek janë në ligjore, ja them publikisht Fifi tu, që po dhe unë jam gati, e pres në gjyqë. Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.